Autopsia kërkon ca kritere, pra kritere objektive, kërkon standard objektive, por në fund ditës për sa kohë ligji jon pra ka përcaktuar dhe kushtetuar, ka përcaktuar shumë i cilësuar, ti je detyruar që për shkak të shumë i cilësuar tulesh me opozitën dhe gjesh një emrus të përbashkët ashtu siç u gjet, por në çdo rast duke respektuar standardet caktuara. Në këtë rast ishte ne në fakt edhe në komisionin e ligjit, pra akti fundit që në miratuan parlament në komisionin e ligjit. Tentoi dhe mori në konsiderat një pjesë të madhe të propozimit të zotit Alibej, që flisin për protestus, por në fund ditës kishte një problematikë që ja tham dhe në komision ligjeve zotit Alibej, që nuk mund të kemi amnisti me datë. Pra që të falim një pjesë të protestusve nga kjo datë në këtë datë dhe mos të falim pjesën tjetër të protestusve. Nga ana tjetër, ne në Komisionin e Ligjeve i kërkuam që të ketë një standardizim dhe të thitë procesi, por me sa duket, zotja Libej u tërhoqë ndoshta në momentet e fundit për arsye politike. Rëndësishme është që u gjetë dakordësia dhe përfitojnë goxha nga këta. Tani ka një gjë për cilën unë duhet të flas, pasi temi le të merremi, këto ishin temi ato, flasim për mollët pak të prishura të kësaj marrëveshje. Ne diskutuam të pak më herë që kodi penal është kod penal dhe ai nuk mund të operojë në mënyrë preferenciale ndaj X kategori dhe Y kategori. Ai operon ndaj të gjitha atyre që kanë kryer një vepër caktuar apo që kanë marrë një dënim caktuar, temi përjashto krimin familje, dakord, përjashto temi vrasjet, edhe unë edhe për këtë për momentin në shkallën e ndet lart vrasjeve që ne kemi shoqëri, unë mendoj që prap këto dënime nuk mund t'ulen. Por kur ti dele thua që unë nuk do amnistoj dhe nuk do letësoj dënime për njerës që janë të dënuar apo në hetim nga QKO-ja dhe nga SPAK-u, edhe pasaj nga rezulton që fakt sa për e këtyre në fakt pas kanë profituar, letemi këtu jam e të detyruar të bërtas pak faul. Se sa faul është mund e shpjegoni ju? Jo, nuk është të mëngshë. Pra, ju besoj i referoni diskurset zotit Alibej. Unë me thënë vërtetën ka kohë që me të gjithë zotë në Alibej. Por unë kam parë një analisi është bërë në shtypë dhe më rezulton e sakt, që në reshta aty ka zyrtarët një nivelli jo të lartë, pa nuk rritë për peshit e mdej, por temi nivell tjetër cilët janë dënuar nga QKO-ja dhe janë hetuar nga SPAK-u, cilët përfitojnë masa letësuse nga kjo amnisti. Nërkohë që në fakt publikut ju thaj e kundër. Qop nga ju, por unë të moralisht këtu është më ndëshkuar opozita, e cila normalisht korupcionin ka armë në vetë punë i qeverie. Për një qeverie që ka 11 vjetë pushtet, quhet i fallë me shkelje syri dhe nuk mund pretendosh temi puritanizëm moral. Tani unë do isha ndër... Por gjithsesi, nëse na shpjegoni realisht, cila është e vërteta e kësaj? Unë do isha ndër ata që do ta pranoja i pari këtë që thonë aty, po ishte e vërtetë, sepse u akuzova në atë moment sikur po bëja një amendim, le të themi, i cili kishte qëllim pikrisht barazim para ligjit. Dhe në fakt nuk është kështu, pra amendimi që ka sjellë dhe sot i pardhi, e kanë përjashtuar subjektet e posaçme, subjektet pra që hetohen nga prokuroria e posaçme, dhe flitet për nenin 5, i cili bëhet fjalë për ata të dënuar, pra që kanë një vendim të formës prerë. Në mos gaboj, zoti Bardhi e përmendi që ka vetëm 9. Ka vetëm 9. 9 vetë, përmendi dhe 2 gjykatës mes tyre. Po, që janë subjektet posaçme, le të themi, të ata nuk përfitojnë, pra këtat 9 që janë të dënuar nuk përfitojnë sepse janë subjektet posaçme, të cilët janë përjashtuar me në nenin 5, edhe në hetimin penal, janë të përjashtuar subjektet posaçme sepse nuk ka asnjë vepër penale që hetohet nga SPAK-u që është që dënohet deri në 2 vjet burg. Pra janë kundërvate penale. Pa, ka përshtypjen që ai pranoi që janë 2 gjykata të cilët po përfitojnë nga kjo, 2 gjykata të dënuar të cilët po përfitojnë. Ai e përmendin pra se e thanë në këtë sens, janë vetëm 2 gjykatës që përfitojnë. Sepse dy gjyqtarët nuk janë subjektet posaçme. Pra gjyqtarët jo gjykatës kushtetuese, gjykatës lart, nuk janë gjyqtarët normal, nuk janë subjektet posaçme. Dhe ata, unë nuk e di se për kë kishte fjalën në fakt, po mund të jetë. Po thjesht e pash ai e pranoi të që do lirohen në gjykatë. Që pra nuk është se do lirohen, përfitojnë ulje dënimi. Pra 1.5 meshkujt e 2 gratë. Nuk askush nuk lirohet nga këta, por vetëm përfitojnë ulje. Dhe bëhet fjalë gjithmonë jo për subjektet posaçme, pra jo për zyrtar të lartë, e cila në fakt është edhe shqetësimi i opinionit publik. Pra shqetësimi i opinionit publik, gjykoj unë, është fakti që parlamenti mos bëhet amnistues
i zyrtarëve të lartë, ku përfshihet edhe vetë pjesëtarët e parlamentit, për shembull deputetët. Dakor, do të pra gjyqtarë, gjykatës lartë, gjykatë korrupsioni nuk është një akt individual, korrupsioni është një zinxhir. Pra, ti thua ato të mëdhen, jo, sepse o po bën abërtasin gjithë se bën mua, po këto të të voglin edhe mund ta lehtësojmë. Jo, jo, nuk është ashtu, sepse ti je duke folur për ata në hetim. Për ata në hetim nuk ka lehtësim. Unë po flas për të dënuar parim përgjithësi, më thonë. Jam po duhet ndarë sepse vetë amnistia është ndarë në tre kolona, pra për personat të cilët dënuar deri në 4 vjet burg, për personat të cilët pavarësisht nga dënimi përfitojnë një ulje dënimit, pra këta që janë deri në 4 vjet burg, këta dalin jashta, ka një kategori tjetër që ka ulje dënimit. Dhe ka kategoria e persone nën hetim. Po flasim gjithmonë për persone të dënuar me vendim të formës prerë, që përfitojnë 1.5 deri në 2 vjet burg, pra ulet dënimi, dhe jo subjekte posaçme. Pra edhe këta jo subjekte posaçme, pra subjekte posaçme, gjyqtar, gjykatëslar, gjyqtar, gjykatës kushtetuese, deputet, zëvendësministra, ministra, nuk përfitojnë as nga kjo ulje. Pjesa tjetër pastaj sigurisht që nëse do përfitojë një vrasës, i dënuar nga një gjykatë normale, patjetër që mund përfitojë edhe dikush që nuk është zyrtar fare i lartë, po që përfiton një ulje. Nuk e di nëse kjo është barazia para ligjit. Sepse nëse keni diçka për po? Jo, s'ka problem. Jo, kjo. Sepse jo un kam vetëm një gjë, nëse edhe mund të përfshinë edhe ideja është që nëse ligji është i barabartë për të gjithë, pse amnistia s'është e barabartë për të gjithë? Ta shpjegoj, domethënë, po. Gjosëm lejon, jo, sepse dikush për shumë, të përpëse unë pëse së përfitoj, se normalisht kodi penal është një loj për gjithë. Jo, kodi penal është tjetër gjë. Dhe mund të jetë avokat nërko, mund të arqoj, mund të vjen një kene të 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 të